Ish presidenti Izraelit Shimon Peres është shtruar në spital me dhimbje në gjokës, dhjetë dit pas i kaloj një atak të voglë në zemër. 92 veçari mësojt jetë shtruar një spital të Tel Avivit për qëndruar në nënvëshgjim edhe për disa analiza. Peres ka qëndu e er kreministrë Izraelit nërsa në periudën 2007-2014 ishte president i vendit. A i është një për figurave politike më të spikatura për Izraelin, a i njëtë si një për personaliteteve që ka përkraur dhe ka punuar për pachen mes Izraelit dhe Palestines, mision të cilit i ka kushtuar dhe qëndrën e pachës Peres të themeluar për vitit 1996.